Jam 33 vjeç, jam nga Dibra me origjinë, por që jetoj në Kosovë që prej 15 vitesh. Jam nënë e tre vajzave, nga 2019-a deri tani numëroj rreth 40 çmime, kupa dhe medalje dhe trofe. Historitë si të Brunilda Gjurës janë të ralla. Ajo është ndër të paktat pilote që ka Shqipëria në garat me makina e apasionuar pas motorsportit që në vogëli. Unë jam rritur në një familje ku janë margje gjithkohës me makina, regullime makinash, modifikime makinash, dhe më është dhënë mundësia që e vogël, që në moshën 9-vjeçare ta mësoj se si jepet makinës edhe motorit. Dhe ndoshta kjo pasaj ka filluar si gjë e vogël dhe siç po shihet nga rezultatet, po shkon se diçka e madhe. Brunilda është ndër pilotët e dalluar të Prishtina Racing Club, por në fillimet e saj asgjë nuk ka qenë lehtë. Për Report TV, ajo shpreh se paraqykimet nuk kanë munguar, por me kalimin e kohës duke treguar aftësitë në katër rrotësh, ato janë zbehur. Garën e parë ka qenë një garë më shumë e dedikuar femrave dhe ndoshta kjo e ka zbehur pak atë mentalitetin që ky sport është vetëm për burra, vetëm për meshkuj. Dhe ndoshta kjo ka qenë edhe një lloj shtyse që me që një ambient pak më i pranueshëm edhe për gratë që duan të inkuadrohen. Garat Brunilda i ka nisur me një BMW 330, por aktualisht për zemër ka një tjetër makinë. Në disa nga garat e fundit ka marrë pjesë me një Fiat Punto, shumë të thjeshtë. Është një makinë që e përdor çdo ditë, për punë, për familje, dhe pikrisht me atë makinë që asnjëri nuk e mendon dhe nuk e beson që mund të kesh rezultate shumë të mira, me atë kam arritur rezultatet e mia më të mira ndonjëherë. Kushdo që merret me autosport, vështirësinë më të madhe ka pjesën ekonomike. Deri tani ja kam dal fal buxhetit tim dhe të familjes, por shpresoj që këtë vit fal ligjit të sponsorizimeve do të kem sponsorit e mi dhe normalisht që gjërat do të jenë shumë të lehta. Do ngeli vetëm në atë pjesën që të jap unë maksimumin. Brunilda në disa gara kombëtare dhe ndërkombëtare të njohur nga FIA ja ka dalë të mposhtë shpesh edhe meshkujt, ndërsa për 3 vite me radhë shpallur kampione e Kosovës, duke fituar edhe çmimin helmeta e artë.